NASA del me njoftimin e çuditshëm njeriu rikthehet në hënë pas 50 vitesh me një bazë të përhershme. Një moment i ri historik për njerëzimin dhe eksplorimin hapësirës, ka njoftuar NASA përmes një projekti Artemis 3, përmes të cilit njeriu do të kthehet në hënë pas 50 vitesh dhe do të krijojë një bazë të përhershme në polin e jugut hënor, duke e kthyer më tej vështrimin e tij drejt planetit Mars. Kthimi i njeriu në hënë është planifikuar për vitin 2025 dhe misioni do të përfshijë gruan e parë që do të udhëtojë në hapësirë. Pas dy misioneve të testuese Artemis, është Artemis 3 që do të shënojë kthimin e parë të njerëzimit në sipërfaqen hënore. NASA do të bëj histori duke dërguar njerëzit e parë për të eksploruar rajonin pranë polit jugor hënor. Anija kozmike Orion e NASA-s do të jetë ajo që do të transportojë ekuipazhin nga dhe drejt tokës si dhe drejt orbitës hënore. Katër astronautë do të nisen për në qendrën hapsinore Kennedy në Florida në bordin e sistemit të anijes të nisjes hapsinore SLS. Ekuipazhi do të zgjidhet duke përdorur kritere që mbulojnë aftësi unike dhe trajtime intensive.